Miq, përshëndetje. Sot kemi Ardian Hoxhën, një motivational speaker, angel investor. Ai ka gjitha. Change maker, entrepreneur dhe speaker. Un kam shumë pyetje për Ardianin. Ai është një nga miqtë e mi më të mirë dhe bashkë kemi takuar shpesh në për trajnime. Ai ka disa biznese dhe bashkë ndajmë të njëjtat mendime në lidhje me shkollimin ose në lidhje me mësimin. Shumë biznesmen ose shumë njerëz mendojnë që në momentin që un kam një biznes suksesshëm, un nuk kam nevojë të mësoj. Yes, Ardian. Ardiani po më shkruan edhe më thotë fillojmë, edhe më thënë yes, Ardian, vudu. come on, brother. Gjithë çështja është që unë dhe Ardiani, dhe Ardiani është një biznesmen i jashtëzakonshëm, suksesshëm, dhe mendon që shiko, në dhëmës mjetës gjithë jetës, edhe gjithmonë duhet të mësosh. Punët neve na vinë një lloj forme të tillë që duam ti shtojmë, ti rrisim, ti është ajo parimi i bollëkut, që gjithmonë ka mundësi për më tepër, gjithmonë kërkon më tepër, mos u kënaq gjithmonë. Okej, apo i shkruaj. Nga Ardiani. Dhe gjithë çështja është e tillë që neve duhet jemi në zënë zgjidhjes jetës dhe shkolla nuk mbaron kur mbaron universitetin, por duhet të jesh në zënë zgjidhjes jetës sepse gjithmonë etapat lëvizin, koha lëviz dhe ti duhet të jesh patjetër në koherencë me gjërat e reja dhe me gjërat atëherë. Më falni, po sa po i shkoj pak Ardianit. Okej, erdi Ardiani. Ja ta bëjmë njerë këshu. Ardian. O, gja. Ta një i thjesht dhe t'japë një akcept. Okay. Hey, brother, mister dhe. Se sa? Si kalove ti, një rje? Dje ke pas një super sebep, e regjim, regjim Lusja. Edhe ke qenë shumë një. Të kemi një që, dje në Kosovë të një, në Prishtim. Në Prishtim. Ok, perfect. Kam në shpër. Shiko, fillimisht dhe shtatë të pyes. Përveç American School of Kosovo, që kam mbi 18 vjetë shkollë në Prishtinë. Sushiko, dukeksin e famshëm, qa biznesi ti dhe pjedla? Realisht kam 9 kompani, School of Kosovo nga vitë 2003. Në fakt, kjo është viti 20 i punë. Në fund të vitit shkollor do të stojmë 20 vjetorin. Pastaj Sushiko që është në Tiranë, Green and Protein që është me bazë në Prishtinë, po kemi zhvilluar edhe modelin franchise që është tash edhe në Tiranë, edhe në Podgoricë dhe nga 2023 do kemi qëllim të ndryshojmë në përbot, sepse pretendimet janë që do jemi si gjithashtonit e mëdha botërore, cilat mendoj që njëjtë, si kur ne, të vogla dhe pasta janë. Pastaj, kam radio, që është një hit music radio, me botë tim, po është aplikacion Glam Radio, edhe jemi do të thotë se vërtet dëgjueshmërisë për Kosovë, radio numër 1, nuk e di si krahasohen me ato në Shqipëri. Pjesë e madhe edhe diasporës na dëgjon. Ditën e kaluar kishim mbi 50 milion dëgjime vetëm online, do të thotë në vitin e kaluar. 50 milion klikime, ëh? 50 milion dëgjime, po klikim dëgjim, domethënë. Dëgjim. Po. Wow.
Imagino sa aflu lucruri despre ce sponsoros. Po, sponsorat, realisht, ne jemi radio e vetme që nuk kemi marrë grante, është komplet e bazuar në tyrat vetanake, dhe është prej mediumeve të pakta që profitabile, dhe është vlerë që ja ofrojmë kompanive klientë, do më thonë, e Gigante. në këtë edhe ne. Gigante. Kjo është radio kështu që është me muzikë shqiptare, me muzikë tuaj, muzikë Po, moderne. dhe është mediumi i vetë, këtë e them edhe për Kosovë dhe Shqipëri, që nuk ka politikë. Dhe më thënë është Mediumi i vetëm pa lajme. Dhe artit. në kemi artë, kulturë, Regulament. sport, po jo edhe politikë. Dhe më thënë është e ndaluar rrëtësisht klitet për politikë, sepse politika edhe këtu, edhe të ju edhe më keqë bile. Na kanë majë të hundës, kështu që Njerëzit duhet të shpjeshtohen, duhet të marrin çikën e një pozitive. Pra, do me thëmë ke dhe media, do bësh një televizion, radio në ke, do bësh një televizion? me siguri do bëj edhe televizion, edhe kështu tani gazetat fizike janë jashtë përdorimit, po portal patjetër. Basë Kisha në i portaj. po. Në të ardhmen me siguri që po. Dua, domethënë, ta konceptoj sa më mirë që është e mundur, që kur fillojmë shumë fuqishëm, domethënë. Kështu që me siguri edhe televizionin. Pastaj kam një kompani që merret me menaxhimin e futbollistëve të talentuar. Kryesisht target futbollistët nga mosha 16 deri në 19 vjeçare. Ne e kemi dëshmu në Kosovë që talent kemi, edhe duhet vetëm të punohet me ta, të investohet të këta, dhe pasaj të dalin të bën yje botërore si Gjaka, si Shaqiri, si Se Mori. Shaqiri ka dalë nga akademia jote? Jo, ne kemi fillu ka një vit, po edhe në dhe Kosovë, nga Zhegra e Gjilan, Grani Gjaka është nga Prishtina, Muriqi është nga Prishtina, do më thënë a i luan për kumëtarën e Kosovës, po është në Spanjë dhe është nga lojtarët më të mirë këtë sezon, do më thënë këtë vit. Pastaj janë Milot Rashica, e këmëra, do më thënë ka mjaftë lojtarë. Ka talent, po duhet të investohet. Dhe ne kemi bërë një model ku investojmë për planin nutricional për të ushqyerit, investojmë në kondicionin, më dhe kemi trajner që përpunon vetëm në kondicionim, përveç ushtrimeve që i bëjnë në klub, pastaj pjesën ku i bëjmë PR dhe marketing, dhe më dhe në kur vje koha që të shqipë në klube tjera, të kenë që atë gjenë në Google, dhe më dhe në ata gjenë. Më grodi. Edhe pjesë edhe fundit është që i kemë shpesh kur i kemë në kampër. Këtë vere kishë një nga më të talentuare që kemë i Berisha, që lu me unën të mbëdhjet për Prishtinën, e dërguam në kampë servitor në Split, në hajduk të Splitit. Ishte 2 javë, kështë edhe atë shpenzime në imunikojmë. Kështë që kjo, ai është Keiretsu Forum, që është klubi investitorëve, është do të thotë klub global me selin në Amerikë. Ne kemi licencë për 9 shtete, 6 shtete të Ballkanit Perëndimor, plus Sloveni, Kroaci dhe Hungari, dhe i të bëjmë për 2 vite 300 investitorë që investojnë në startupe. Kështu që edhe fonde ka sa të duash, po më pak ka ide të ne, ka sa që ka fonde. Duhet se këtu në Shqipëri nuk është ky ligj i këtyre investitorëve, vetëm Kosovës. Po bëhet, po Okay. punojmë edhe në Shqipëri, javën që vjen, kemi takim me grupin atje, sepse edhe në Shqipëri do jemi prezent dhe do kemi, do më thonë, 30-20
antar që bëjnë investitor, po ata do jenë pjesë e këtij grupi më të madh, domethënë që edhe në Shqipëri do investojmë tjetër. Rregulli. Ky tash ishte biznesi i 8 apo i 9? Me numra si mbaj mend, edhe një projekt i, do më dhe kompani e ndërtimit, do fillojmë një lagje të ndërtojmë me 271 shtëpi, do më thonë një investim diku 60 milion euro, edhe do ngrisim standardin e ndërtimit, standardin e lagjeve të organizuara, edhe besoj që do reflektohet jo vetëm në Kosovë, po edhe në Shqipëri dhe më gjerë. Wow, gigante, gigante. Murime, bro, nuk e dishta, vetëm pak dishta. momenti parë kur të kam njohur, të kam si figurë, ka qenë tek trajnimi Denis Gafurit, Po. që bërë atë trajnimi në përshqitit, edhe ti se shte një objektiv kështu të frikë shëmë fare, para një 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 Jo, edhe kjo qova s'kuzi, edhe kjo trëm, da, më dhe është, no way, unë kam frikë dhe është përse kjo e me ndo me gjithmen. Dhe ishte diçka me shumë zero, diçka me shumë një Dish është shifër po. frikshme. Në fakt atë objekt e vendosur A vazhdo në koma e tjetaj? Vazhdo? Vazhdo, në? domethënë Qigarë. e kam vendosur në Sofje, ku edhe Ermali, patë nuk jemi njoh kështu nga afër, ishte edhe Ermali, Erami, edhe Alketa i takova në Sofje te trajnimi i Brian Tracy. Michael Tracy, që erdi quni Po, vetë. që erdhe dhe Si quni vetë. shkruaj, Spur Bryani edhe erdi djali vetë, Michael. Po, kam qenë dhe unë Okay. E qenë ja, pas kam taku, po Po, Ermali po, në... po. Po. Edhe, aty e kam ndo si qëllim, pastaj e kam ndo në 3 dekada, sepse qëllimi ishte që për 30 vjetë të mërri në 100 miliard dolar kapital. Fillimisht duhet të vendoja 1 miliard, po më duk pak. Edhe e vura edhe pastaj kam shku duke e përpunu dhe kam ndarë në 3 dekadë. Dhe thëtë në fund të dekadës parë, dhe më thënë deri me vitin 2028, qëllimi është që të bëj 100 milion, që mendoj që i arrij shumë më shpejt. Pastaj në dekadën e dytë nga 100 milion 1 miliard. Prapë besoj që i mri më shpejt. Dekadën e tretë nga 1 miliard në 100 miliard. Dhe mrekullisht që domethënë në 2018 asnjë nuk e kishte arritur këtë nga 1 në 1 miliard. Ej, bro, Dhe më falj, bro, se po të ndërpres. Kjo do transmetohet në YouTube. Është okay? E kemë dokument. Mduhen sa më shumë dokumente që kur të vijë koha dhe kur të arrijë që tregohen edhe ishte fat. Do të thonë Atëherë, dekada 3 ishte 1 miliard, do shkonte drejt në 100 miliard. Si do bëhesh kjo? shive tash, do më thonë një vit më vonë lexoj një lajm që Bernard Arnault, që sot është më i pasur se Elon Musk, Elon Musk sot është në vendin e dytë. Domethënë ky informacion është nga dje dhe sot e kam postu në Instagram tek unë. Edhe do të thotë Bernard Arnault, që është pronar i Louis Vuitton Moët Hennessy, nga viti 2009 në vitin 2019 ka kalu nga 1 miliard në 100 miliard. Edhe kur e parë si lajm thash yes. Thash është e bëshme, është e arritshme, domethënë it's doable. Edhe do thotë si, domethënë kjo dekada e parë me biznese tradicionale, edhe me këto që i kam, domethënë këto kompani që i kam, normal duke u rrit secila nga këto,
Pastaj, unë që tani, sidomos me Keiretsu Forum, është edhe kompanija Coders Lab, më falni, se ha vitëm nga një e harroj nga një. Coders Lab është shkollë për programerë, do më thonë, dije që programerët janë profesionin më i kërkuar në kohën që po jetojmë. Bota, jo vetëm Kosovëria kanë nevojë, gjithë bota kanë për programer. Dhe sidomos me këto ikjet që po dalin në perëndim, domethënë kjo e ndalon pak atë ikjen sepse është një profesion që thjellë të ardhmë dhe kur të vije koha që dalin në perëndim, shkojnë si zotëri, jo të shkojnë të punojnë atje. Kështu që bëjnë mjaftueshëm që të shkojnë si zotëri kur të duan ata. Kështu që kjo është një prej kompanive që kam. Ne, do më tani isha të spjegu si. Unë që tani po punoj, do më tani që të shtroj rrugën për investime në për start-upe dhe do më tani po e zhvilloj rrjetin e investitorve që do të bashk investoj, po ashtu do më tani me shtrim e rrjetit po kryojnë një mjedis ku do kryojnë më shumë start-upe. Dekor. Tani, dekada parë ti kishe biznese tradicionale, më zemë. Po. Pastaj, që do nëzi? Pastaj, do më thonë... Do marë si do më pasku në telefon? Jo, pastaj do filloj të investoj në start-upe, po në dekadën e dytë, do më thonë, në bas në atë periudën që është nga 100 milion në 1 miliard, do punoj, do më thonë, do fokusohem vetëm për të kërkuar, për të krijuar the next big thing. Do më thonë, do shpenzoj 1 vit, 2 vjet, 5 vjet, 10 vjet. Do më thonë, vetëm të organizu the next big startup. Do më thonë, të vetë një fokusat të do e kem. Edhe... Cyber security, dhe se që është... Nuk e di që të do jetë. Nuk e di që të do jetë. Edhe, do më thonë, aty do e kem fokusin. Plus, do më thonë, gjitha këto vite që do kem ekspozim në për start-upe, do më thonë, do i bie që do shoh lloj-lloj ideje, lloj-lloj inspirimi, që kur të vijë ajo koha që unë të filloj të mendoj, do më thonë, do e kem edhe kapitalin për të investu vetë dhe pastaj do e kem rrjetin për të ftuar edhe investitor tjerë që të investojnë, edhe pastaj edhe për ta rrit, domethënë do kem akses në gjitha ekipet, qoftë për shitje, qoftë për marketing, qoftë për zhvillim, qoftë domethënë gjithçka. Po, domethënë paralelisht edhe me do vazhdojnë këto biznese tradicionale, po unë nuk do të merrem me bazë auditore se edhe tani, domethënë shumica e kompanive janë të strukturuara aq mirë që nuk merren baza ditore me to. Do të thonë takoj menaxhmentet një herë në muaj. Do të thonë kam mbi 500 punëtor. Do të thonë edhe i kam kompani super të organizuara. Që më jep luksin, do të thonë që unë bëj edhe gjëra tjera, kam 10 angazhime pa pagesë. Jam kështu thesar mbajtës, thesartar në Amerikë of Commerce, jam antar bordi në Kosovo CSR Network, jam themelues antar në Rotary Club Prishtina dhe Chairman of Membership Committee për Kosovë dhe Shqipëri. Do më dhe shumë aktivitetet të tila. Ta zhvile jam po dhe i konsul nderi i Letonisë për Kosovë. Me tabela diplomatike, me targa diplomatike. Ta shi s'plu njëri, mund t'a parkosh kur dush. Dhe edhe mund t'a parkoj ku dua, edhe nuk frekuent në kufi, në aeroport, të këshu me rallë, kështë që, po. Edhe, kjo është i tira, do më thonë edhe, pastaj do thotë është ajo periuda e fundit që mendoj që është më e lehta. Edhe unë gjithmonë kam thënë që do të thotë
edhe ne shqiptarët mundemi dhe ma kanë bë shumë më të lehtë ta them dhe shumë më të ta besoj edhe më përgjithshëm që edhe ne shqiptarët mund të bëhemi numër një, siç kemi domethënë Dua Lipa, Rita Ora, Beberexha që janë numër një në botë në fushën e tyre, siç kemi Nani Gjaka, Gjerda Po, Shtrenga. do të thënë në sport kemi, në muzikë kemi, në këngë kemi, pse jo edhe në biznes? Majlin Edhe është gjithmonë mirë. Keta Beqa, do më thënë se në profilin e tyre, Në po profilin e tyre. edhe në Në supermarket, do më thënë po dalin çdo ditë më shumë, do thotë njerëz. biznes tani për shkakun kemi në një kë kemi më të fortin biznes në rang botror. Nuk kemi akoma një. Në rang botëror, po kemi disa, akoma nuk kemi unicorn, që quhet unicorn. Unicorn është ai biznes, ajo kompani që vlerën e ka mbi 1 miliard. Domethënë kemi xhirafa që ka potencial të bëhet unicorn. Kemi tak që realisht për momentin vlerën e ka diku 350 milion. Pastaj po Bexhet flas për Pacolli është një person po. cili Po Bexhet Pacolli është domethënë me biznese tradicionale, me ndërtimtari kryesisht. Janë edhe këta nga Tetova, si e pat Destani, familja Destani, edhe ata janë miliardë. Po. Pastaj është një tjetër nga Kosova, Orlati, kompania Orlati në Zvicër, edhe ajo është multimiliarder, domethënë. Ka, po un po flas për biznese të teknologjisë. Po flas për biznese që vijnë nga startupe, sepse dallon startupin dhe një biznes i ri i vogël. Startupi është një biznes i ri i vogël që ka potencial të bëhet herë 5, herë 10, herë 1000. Kurse biznesi i vogël ai rritet edhe do thotë rritet shumë shumë ngadalë. Kështu që kjo. Okay. Po edhe Devoli Group është i fortë, është i Edhe fuqishëm. Devoli, edhe Devoli. Kush po e bën këtë kanë Kosovën, duke se po e bën Devoli Group, tek ajo ambient aty që ti më bën për ditë. Ata janë nga ato familjet apo vëllezërit Shembli, po edhe ata janë me biznese tradicionale, por do thotë punëtor shumë të mëdhej, dhe gjitha kompanitë kanë super kompani, super mirë të organizuara dhe janë frymëzim për shumë njerëz. Super. Mirë, unë kam bërë dhe penën, kam bërë penën e vitit 3, e kam bërë bukur, ti akoma e ke bërë, Akoma. apo po për datën 6, 7, kur e kanë ata? E kanë, di e kanë pasë, Ai apo dhe bërë shumë? nuk e di, po ndoshta nga mesi muajit E boni, neve kena fillu se tani është kjo tradita që e bëtë që në sa më në fillim të dhjetorit, ose ka dhe në nëntor, bizneset vejnë që drita e gjera, si kërë si atmosfer festash, të në dhjimë. Shiko, Artian, nga këto nën bizneset, të ashtë të jeti që neve kemi që biznesin, pra ma vej biznesin, duke të rinjë në Shqipëri, në Kosovë, të investojnë aty dhe të njërin. Kusht është më fitin plurës? Kusht janë të nga këto nën bizneset? Kusht është Po, aji që... për momentin e kam numër 1 Duplex Club, numër 2 Duplex, është të bua, të kam qenë edhe unë. numër 2 American School of Kosova, por nga viti i ardhshëm do jetë ky projekt i ndërtimtarisë. Super. Për shkollë, ti qarë dëmë dhe shkja ty? Qarë fakultetit? Dhe Jo. qarë... Nuk është fakultet, është nga Shkollë mosha mesme. dyvjeçare, nga mosha dyvjeçare, nursery që i thuan anglisht, domethënë si është Filore, shkollë filore. jo, mosha dyvjeçare, domethënë parashkollore. Qerdhe, Po. kopës. Kopësht. Po, pastaj është shkollë fillore edhe shkollë mesme deri në klasën e 12, pastaj nga shkolla jonë vazhdon në universitet dhe mund të që para 4 viteve
kemi arrit atë kulminacionin, kemi arrit atë ëndrën time, atë misionin tim, me një nxënësit ton në Harvard me bursë të plot 4 vjeçare. Në bursë të plot 4 vjeçare në Harvard dhe përveç bursës së plot 4 vjeçare, Harvardi i ka dhënë $1000 për banim. Do më thanë, për mua ishte kulminacion, sepse të njëjtën vit ishim përfunduar kampusin e ri shkollor, edhe më arrit një sukses, thënë që unë e kisha si ëndër, akoma pa e hapë shkollën, edhe do më thanë, këto vit të shkollojnë në top universitetet botës, në Yale, në Duke University, Bard College, UCLA, etjere, etjere, Oxford, Cambridge e këto. Mirë po të më thënë, Harvardi është Harvard dhe ajo bursa, do më thënë, 4 vjeqare, ajo të kulminacion dhe thash, unë edhe me vdek, thash, do më thënë, nuk ngellet prakse, kam arrit pionin të atëllimin tim. Kështu që kjo dhe ne nuk do ndalim me kaq me Okay. asë këtë. Ervini pyet çfarë industrie është dupleksi, Ervin Dervish, ishte një miku im, përshëndesim. Është Tisko, ma klap, është klapi më i mirë në Kosovë dhe është i pari, na i ka fillu lojë. Pastaj më thumë mërët një me folë jenë me këto, edhe Ardjani më ka të kuat e historinë e vetë që ishte e i njëspëtari dhe pasaj që nga të erdhe më thumë atë dhe apër të shqipë. Realisht ne fillon në 2006 edhe që e mund mjes dhe Lollipop, i kishim klient të gjdo javë, në duplex, edhe do më thonë, ne ishim të parët që stollëm një ambient që ishte super, super modern, që ishte ka arkitekt, do më thonë, planifikum të detaj, që kishë zemi që shërbit, ne ishim të parët që solëm table service, të më dhënë të ulleshe me tavolin, të parët që bëm ato VIP section, të parët që solëm bottle service, të më dhënë njerëzit nuk ishë përë me shqishe, dhe pasaj... Me ato fishtë të gjerë, të kërë e asu, ju e thonë të parë, pa pa. Pasaj, të parët që bëm me prenotime, se s'kishte asi kulture, do më thënë. Edhe nga ne, thotë, jo vetëm Kosova, po edhe Shqipëria e mësua, do më thënë, se si bët puna, dhe do thotë, tani jam bëj investime shumë, shumë të mira, dhe jam të lumtur që kemi arrit ta inspirojmë një industri të tërë dhe të paktën, si për diasporën tonë, po edhe për turistë të tjerë, dhe më thonë, të ndikojmë pozitivisht, dhe më thonë që jeta e natës, po më pas edhe gastronomia, se nga investimit që bëmë ne, u inspiruan edhe këto kafica që i themi ne, si një bare. Kafica, e? Bare. Po, bare. Bare. Edhe bare. Edhe pastaj edhe restoranët u inspiruan që të investojnë. Sepse para se të investonim ne, do të thotë nuk kishte ndonjë kështu fokus që të investohesh në lokale. Super, super, super. Mrekulli, Mimi na përshëndet të dyve, Mimi, Mimoza Pasha, është ajo fajnerja të jonë, fajnerja shqiteve. Tani, shiko, Ardian, me qëse kemi një listë me pyetje, duhet e cimë pak shqek në programin, se ka gëgja kësu vidi dhe ti adhëm për gjithë gjithë. Unë kam daj një histori me ty edhe ti më ke treguar një histori tjesë dhe konqëve se si shumë më ka godit shumë kërë hëngërë më darë ka pëtite edhe më dhoje se si mundet gjesht punë edhe aji kushuriri jot aji që a një pjerë këtë të gjyze që ishte
Dëmbej, të shi nere për rrimi që kovit të sërti, e i miku jo. Se mos po da një gjonë. Edhe po dhëshë që shiko nuk po qitë do të punë, edhe ti pasaj të rekovat të historin që sa dhe këmjerë, sa dhe dhe ishte një teknikë shumë e mirë se si mund gjesh punë. Mund pa thua është do të shkurtimi Po, pa si këta problem. teknika? Shive, spari, ne kemi një preje popullore që themi kur e lyp e gjen. Më E, po. Kush kërkon gjen, thamë po, ne. pa kërku, do të nuk mund të gjesh asgjë, jo punë, po asgjë, as të as nuse, asgjë. Edhe me punën njëjtë, do thotë, ka po ashtu njerëz që thonë kërkoj punë, po lutem të mos gjej. Ëh? Ne. Po. Madje në vitin në Kosovë ishte një statistikë që këto të rinj ishte në vitin shumë të rinj që nuk gjenin punë, përqindje e lartë të rinjve. Nuk e di Po se kë kapa në një artikull. thonë, shumë njerëz ndrojnë të bëhen të pasur, ndrojnë të kenë atë jetën e ëndra, të kenë milionat, të kenë shtëpi të mirë, makinë të mirë, bëjnë pushime në përbot. Mirë po, do të thonë, duan që direkt aty të kalojnë. Do të thonë, ata mendojnë se në jetë ka shortcut, po në fakt në jetë nuk ka shortcut, nuk ka një rrugë të shkurtër. Dhe është pa, do të thonë, që të kalojmë, do të thonë, nga secili nivel. Dhe duke prit njerëz, duke prit që të punojnë drejt, bëhen drejtor, e drejtët bëhen rrogën 5.000 euro, 8.000 euro, 10.000 euro, dhe më thonë, ngelen shumë pa fillu fare me punë. Edhe që ka ndodhë, hajtë po mbaroj fakultetin, hajtë po mbaroj edhe një magistratur, hajtë edhe një doktoratur, edhe ngelen pa fillu punë. Edhe, unë va them gjithve që mundohuni sa më herët të gjeni, po edhe atyre. Po, si ta gjejnë punën? Do të thotë unë dua të gjej një punë të mirë. Si ta gjej punën? Them me ato me billboardet. Ishte shumë e bukur, me billboardet ishte gjigant. Unë e përdor të trajnimet e mia, unë e përdor të ta ruaj atë informacionin dhe më ka thonë Ardian Hoxha. Po, Me biçikletën. aty kushërit, a i më tha, më gjej një punë. Po thash, po ti s'ke qef të punosh. Jo, tha, tash jam martu, tha, fëmija kërkon pampersa, e kështu me radhë. A jetë, thash, i sigurt, po, mirë, thash, sa lek ti jep, thash ti, për me hynë punë, sepse njerëzit zakonisht, do më dhënë, njapin lek që të hynë punë të shtetit, zakonisht. Edhe ishte me ne një njëri tjetër, thash, sa lek japin, thash, njerëzit për të hynë punë, tha, 5.000 euro. Thash, a jep 5.000 euro? Tha, po. Thash, mirë. Thash, sa pret ta kesh rrogën? Tha, po, minimum, tha, 250 euro në muaj. Domethënë 5.000 euro për 250 euro. Për 250 euro në muaj rrogë. Tha, Wow. është më mirë, tha, fantazi. Edhe, okej, okay, thash, atëherë thash, unë thash mund të ta ofroj një punë dhe ta paguash me 20 këste. Tha, fantazi, tha, që nga. Thash, a pranon? Tha, po, tha, me njerë. Thash, okej, okay, 20 këste. 20. Okay. Thash, shive. Thash, shko në këtë rrugë, ka kompani pa fund. Edhe thash, cila do kompani që të pëlqen? Ose emri i kompanisë, ose logoja e kompanisë, ose ngjyrat, ose ndërtesa, çfarë do që të pëlqen, veç fut aty. Edhe thuj, unë jam filan fisteku, kam kaq vjet mosh, jam babai një fëmije dhe do punoj 20 muaj pa pagesë. Tha, si tha, pa pagesë ta 20 muaj. Tha, 20 muaj pa pagesë. Po jo, bre, tha, se s'punohet ta pa pagesë. Tha, shive. Tha, ai 5.000 euro që e japësh ti, nuk do e japësh fare, po do e llogaritësh. Punë dhënëse po t'i jep 250 euro dhe ti me njëherë po e pagun këstin 250 euro për 20 muaj. Jo, bre, thash, a e shef, thash, që nuk do të punosh. A e shef, thash, që Shumë e bukur, matematikë shumë e vjetër, a shumë e fakt, bukur. unë të më gjithve që kjo është një nga teknika më të mira për gjetë punë, sepse unë si punëdhënës, unë kam, tani kam 500 punëtor, kam qarkullu, dhe më dhe në gjatë këtyre 20 viteve, 2000 punëtor.
Kam intervistu vetë mbi 10.000, tani edhe nuk merrem me intervistim, merrem vetëm me intervistim të menaxhmentit. Mbi 10.000 njerëz kam intervistu, edhe do më thënë, tek njerëzit që në CV-t e tyre u shkruan punë vullnetare, do më thënë, ata i marrin edhe 30% më shumë pojena. Është një nga ato një nga teknikat për të gjetë punë, do më thënë, të punosh punë vullnetare, sepse ideja është, nëse person është aq i vetëdijshëm të punojë pa lek, po t'i japësh lek, do punoj shumë. Dhe te ky rast me 20 muaj, unë i thash atij, jo 20 muaj, por ka për shkuas 3 muaj, ndoshta edhe mbas 1 muaj, thot, hajde thot ta jap thot rrogën. Hajde thot të shtin në lidh rroga. Pastaj ti e ton. Është një nga trikat, një nga teknikat që të marrim përsi për më shumë përgjegjësi. Edhe në punë, i shef kolegët dhe shef çfarë pune mund ta marrësh përsipër. Edhe i thu kolegës, hej, ma unë e mbaroj. Tash e tuje, unë do përgjegjësem për këtë punë. Tjetrit kolegë, hej, ma le mua këtë punë, ma le mua këtë punë. Dhe, i thang nga ta, halal e qofë se e qenë nga i menqër, disa dhe shisa halal, do të punoj më tepër. Mirë po, do më thonë, shefi, ose të shef si Big Brother, ose i shkon në vesh, që filani, shumë super punëtor, nuk di të ndalet. Do më thonë, ne si punëtorë të gjithë, kemi nevojë për super njerëz, për super punëtor. Edhe i themi, hajde këtu, ti kishë rrogën 250 euro. Nga sot do e kesh 500 euro. Kam Exact. punëtorë, që ta motivosh, edhe që të rritë, që do më thonë, të mos shkoj diku tjetër. Pastaj, vazhdon prap me përgjësi, ma lër mua këtë, ma lër mua këtë, ma lër mua këtë. Ore, hajde këto dhe se ty do të bëj menager, 1.000 euro. Pastaj, bësh menager, bën punë edhe më të mëdha, dikur bësh aq i mirë, ta që nuk ka logaritë të mbasi, edhe e thotë qivet, ti do i kesh rojnë 1.200 euro dhe do i kesh 20% profitit kompanisë. Aksioneri i kompanisë. Imagjino ti çfarë bën. Domethënë, A ke rast konkret, Ardian? A ke rast konkret? i kam dy raste konkrete ku I dy ke dy rast konkret. Atëherë të lutem, falni sekond. Kjo që thot Ardiani, mban përgjegjësi Ardiani, unë e besoj që është tipi i vërtet. Dhe nëse ju e keni dyshime, të lutem kontaktoni Ardianin, dhe ai do t'ju thotë emrin e personit dhe ta marrin telefon. Që këto nuk janë thjesht teori libra, se unë e Ardiani më shumë na bashkoshum për e tresi. Kemi shumë qënë. Edhe, nuk janë teori libra, dhe me të nështë teori që është zbatuar praktike dhe këtu t'japim numri. Gjithë problemi që njerëzit kanë, nuk është aftësia, a din me punu, as din me punu. Problemi është me qëndrimi. Si e ke qëndrimi, a du me punu apo jo? Përgjithsisht në vetemi që plejnë sjedhjen, që të ketë njerëz që të kërkoj punë, të dojnë, këtë qërë. Jo, pasaj aftësit të më thonë rrugës e të më thonë online. E dyta, është një vajzë që thotë, shiko, Ardian, nuk e qërë të fajnë, po? Do më thanë, në Prishtinë, unë kam dy raste, është Gzimi dhe Avnio, Po që pasë, nga mos e shu konfidencialitetin. e din gjysma e Prishtinës, kështu që nuk është problem. Po, po, ha, ha. Që do më thanë, kanë arrit nga punëtor të thjeshtë të bëhen milionerë të dytë. Dhe tani kemi rastin ku katër punëtor të tjerë po jepet mundësia në një biznes të ri, të gjithë jenë aksionerë. Katër punëtor. Domethënë kjo është ideja, sepse edhe tek ne mundet, edhe tek ne ka shumë më shumë mundësi se në Perëndim. Yes, exact. Po ky gëzimi si e filloi, me çfarë punë e filloi, me që e hatet të filloi, Gzimi ose e filloi domethënë një pozitë marker. Marker që është një pozitë që e pata kriju që është në banak, në mes të banakit dhe kamarierët që të mos i lej të lidhen ata dhe edhe të vjedhin. Dhe ky edhe shifte kuponat e porosive me kuponat e kështu. Pastaj erdhën teknologjitë ku i bëm me kompjuter dhe u bën dy printera. Edhe një shkonte te ky personi, një te banakieri dhe çdo porosi e shef ky a është ajo që e ka porosit apo jo. Dhe domethënë un kam shpëtu shumë lek nga kjo mbikëqyrje dhe pastaj mori përgjegjësi tjera, tjera, tjera
Deci tash është drejtor gjeneral, domethënë në Duplex dhe merr edhe përqindje nga fitimi. Wow. Nga një kështu arketari thjesht, ose financieri thjesht, ka të parë thjesht, ka si ka. Super. Një vajzë pyet, a mund të jesh i suksesshëm, pra të kesh një sipërmarrje të suksesshme nga shtëpia? Ej, erdhi dhe tani, përshëndetje tani. Ky, shiko, Ardiani të flasit pikërisht për vllajin tatë, akoma nuk kemi prek temën e më bas, po do flasim qik më vonë. Tani, a mund të kesh një biznes të suksesshëm nga shtëpia? Po mund ta kemi, do më thonë ka kështu biznese qoftë me Amazon, Biznes. qoftë të ofrosh shërbime, mund dhe varet gjithmonë do më thonë se sa ambicie kemi, sa duam të krijojmë të hyra. Po edhe biznesi, un kam një video në kanalin tim në YouTube ku flas për bazat themelore të një biznesi, departamentet bazë, për 5 departamentet bazë të një kompanie. Dhe nuk është tjetër që punsojmë nga një individ për ato, po të paktën të kuptojmë domethënë se cilat janë ato funksione: shitja, marketingu, financat, operacionet, burimet njerëzore. Domethënë këto janë 5 departamente bazë dhe domethënë duhet të mësojmë se çfarë inovitet një kompani apo një udhëheqës, domethënë të pi sa i përket këtyre funksioneve, dhe të mësojmë sa më tepër që t'i aplikojmë në kompaninë tonë. Mi pra, po flasim për supermarket, flasim për biznes, si biznes pa zyrë, s'ka. Është një mikesha ime, s'është rëndësi ka emri. Po thot kam biznes, e është kështu kreme gjeri. Po çfarë biznesi, ku i ke zyrë? Jo, s'kam zyrë, kështu, po kam biznes. Jam Mund të keni biznes në garazh, si kam filluar të gjithë kompanitë Mundet, mundet. Po çështja është tonë. ka një Teknologjia. periudhë, ti e fillon nga garazhi, ose prapë edhe garazhi nuk është shtëpi, është garazh. Që merr 2-3 veta në punë, bën jo, tashi aty këtu me Netflixi, këtu frigoriferi, këtu laptopi i punës dhe po punoj. Për të filluar mund ta fillosh kudo, po për të ngel aty, do të thonë pastaj je aty, do të thonë dhe i bie prap ti je vetëm punëtor, self-punësu. Po, si është kjo puna e biznesit? Sa vite do një biznes që të konsolidohet, që të rritet, që gjeneroj të nxjerrë veten? Do më dhënë, zakonisht vitet e para janë më të vështira, dhe 3 vitet e para kalon ato rreziqet e mëdha. Do më dhënë, rreziqet e fitimit janë pjesa e shkurtër ose kuqja e target audiencës, tregut. Po, i do 5 vite, kam përshtime që i do 5 vite. Po, minimum 3 vite, do më dhënë mund shkuj 5 Minimum 3. mi. Pra 3 vite ty të bëm të kuptosh ja vlen, apo se ja vlen këtë biznes. Shqivem, do më thënë, ja vlen, gjithmonë ja vlen, sepse do të thotë, ne shqiptarët mendojmë që me biznesin e parë duhet patjetër të kemi sukses. Ne, domethënë, kemi fitim sido që të jetë, edhe nëse bankroton biznesi kemi fitim sepse mund të nxjerrim mësime që nuk mund t'i blesh me para. Dhe është shpreha që when you are young, work to learn, not to earn. Domethënë kur je i ri, ere, puno për të mësuar, jo për të fituar, sepse e ke gjithë jetën përpara domethënë që të fitosh. Kështu që duhet përpiqemi të fillojmë sa më herët dhe të fillojmë të punojmë, të hapim biznes, çesim limonadë, si të çunim, edhe të mësojmë sa më herët domethënë si të bëhet biznes. Po jo vetëm për supermarket, domethënë kjo vlen edhe për profesione të tjera. Domethënë gjitha profesionet të fillojmë sa më herët që është e mundur, sepse, domethënë, duke punuar, domethënë ne mësojmë. Duke mësuar, pastaj jemi më të përgatitur dhe domethënë jemi më afër atyre sukseseve që ne i ëndrojmë. Po. Po, përgjithsisht është kjo pjesa që ai Jack Ma e ndan me vite, nga mosha 20 deri në 30,
dikë ndiq lideri, që ti të mësosh të bësh. 30 vjet e termerat, po është fikse kjo që the. Punon për të mësuar, jo për të fituar. Sepse gjithë qëllimi jot është ky. Ky Ervini na ka bërë pyetje të bukur, por pastaj do vim tek Ervini. Tani tek pjesa e investimit, nëse do të bëni biznes serioz, edhe që premton. Për shembull, ne themi që një sasi tarda është jo sa një rrok, se gjithë çështja është kjo që ti the në lidhje me mësimin, pra që të mësosh nuk është vetëm të hapësh biznes, por të punosh shumë më mirë tek tjetri. Unë këshilloj më mirë nëse do të hap biznes, puno më mirë tek tjetri dhe mëso punën. Sepse të mbasi mëson punën, ti mund të hapësh biznes. Jo është kopë që pa lidhje, se dëmton të veten, vritesh, dëmton atë borxhe që do marrësh atje. Dhe në momentin që neve duam të bëjmë investim për një biznes, që të kemi serioz. Për kohën sot, në 2023, sa është minimumi i investimit që quhet investim serioz, që quhet biznes serioz? Që vem, vlerë e para, ne kemi një popullore, Shqipe, që u ka dalë afati, u ka skaduar afati, s'ka në skadencë, të unë një dalë skadenca, si të unë jo? Po, skadenca, po, afati skadenca. E, njëna thot, parja shkon të parja, leku shkon të leku, dyta, për të lek, dhëtë të ketë, nuk janë të sakta më, kanë të është të deri para 20 viteve. Qëka është tani, është që paraja, leku, shkon të aji që është i përgatit. Dhe më thonë, dhe ne, prandaj për duhet fillojmë sa më herët, është e mundur që të përgatit. Dhe, kjo vlenjë dhe për që janë moshë të përgatit dhe ende s'kanë fillu me punë. Edhe për ata që kanë moshë 20 vjeçare dhe ende s'kanë fillu me punë, ose nuk e kanë punën e ëndra. Dhe, në një jetë popullore, më pas punë, luje derën, ma luje derën, i bie që nëse nuk i përduar, i e 20 vjetë, i përduar, po filloj e një punë, shko fillo pa lekë. Tu, unë jam filan fistet dhe do punoj një vit pa pak. Qka është aty? Do më thënë, zakonisht, ne për kurse, për trajnime, ne duhet paguim lek. A i punësim, do më thënë, mund të logarisim në vetë vete që është për të mësu punë. Dhe, kohën që ne punojmë vullnetarisht, do më thënë, ne mësojmë aftësi që asë në shkollë, asë askunë së mund të këtosh. Shopim se cilat fusha në për cilat fusha në në pëlqen. Mësojmë punojmë me kolegë, mësojmë me lojë atë për njerëzit në punë. Do të thonë, përgatitemi shumë edhe e shohim se cilat janë ato fushat që po na pëlqejn edhe çfarë fushë ta ndjen karrierën time. Apo çfarë fushë të mes. Yes. Am kuptuar. Po, shiko, për shkakun fjala vjen. Këto biznese që ti ke, American School, of Kosovo, Sushiko, duplex e tjerë. Duan një nivel kapital të rësta. Oke. A të Kosova... Dume hapi shkollë, ose dume hapi një kapi. Dicash. American School of Kosova është biznesi mi parë dhe kam fillu me 0 euro. Duplex Club kam pas 100.000 euro. Pastaj më kushtoj 550.000 euro. Po e kam fillu me 8.000 euro, po investimi është bërë 500.000 euro. Po pra. Kur flasim për 100.000 euro në 2006, së shiko në 500.000 euro bëse para 3-4 vitës, që ta shi dhe shifë në gjajnë darë. Shkollën Amerikanë, American School of Kosovo, e kam hapë në moshën 21 vjeqare, dheri sa fillojmë si një bërë 22 vjeqë. Po pra, të kishtë edhe që të vite zorë nga i dritori, e? Unë, po. A i dritori vite zorë nga ty. Unë nuk kisha kapital timin, dhe më dhe ishte zero. Dhe e kisha bërë një listë të gjatë të personave cile doja prezentoja idenë për të investu, duke fillu për të gjallarët e mi, shokët, habit tim, një që një vja... Investitorët. Jeta investitorët.
Shkoj 200, 250, 500. Në fillim shkoi 284.000. Exact. Po, zero Pra, lek mia. Zero. dakor, shiko, kujdes, zero lek të tua, pa tjetër, gjithmonë biznesi bëhet me lek të tjerëve, e ka thonë Zamir Mani. Edhe, kjo është aftësia dhe shqitja, pra, kjo është super. Por, që të quhet një biznes, dhe të ketë pa tjetër një kapital të investim të investak, se në gjyshë, së është mo biznes, së është më gjerim, qështë. Dhe, fakti që ti e ke fillu nga fonde, pra, gjithmonë, kur bën biznes, gjenë fonde tjerë, dhe pasaj fillon Po biznesi, pra. së është nuk ka sësi. Kryer liberitet. Ky Ervini është një miku im, ai punon te Vodafone, është me këto onboard training, edhe shumë shumë simpatik. Shumë i artikuluar, thotë, Artian, si biznesmen me eksperiencë si je, me qenë se jemi dhe në ditën e rinis, mi që e lafi data 8, thotë, në ditën e rinis, e një sytë boost të tjerë, tira industria apo fush biznesi do i sugjeroje të fokusohen për të filluar hapat e parë. Çfarë industrie biznesi ti do sugjeroje për këto startupet ose po, startup. Unë du të hap një biznes timin, cila është trend një kohës. Që do më thonë e para për të pas një biznes duhet ta njofër se si funksionon një kompani. Do më këto departamentet bazë që po i them, pastaj janë eksperiencat me udhëheqje të njerëzve, të ekipeve, me strukturim, me do më thonë të departamenteve, të proceseve, kështu me radhë. Pastaj, do më thonë, si do e organizosh shitjen, apo si do punosh me ekipin e shitjen, marketingun, kështu me radhë, do më thonë, gjitha departamentet. Kështu që, do më thonë, Industria, për shkak të industrisë së klavit, e sugjeron? Industrinë e klavit? shive, unë, do më thonë, e spjegova këtë pjesë. Qka u sugjeroj shumicës së njerëzve, që pa marrë parasysh çfarë profesioni vazhdojnë, qoftë si përmarrje, qoftë mjek, avokat e kështu me radhë, u sugjeroj që të fillojnë sa më tri që është e mundur, domethënë mund të thirrë gjatë studimeve të punojnë kamarier. Sepse si kamarier, domethënë si kamarier, i marrin aftësitë që nuk mund të marrin askund. Edhe puna e taksistit, dhe unë vetë kam punu taksi, do më thënë, do më thënë, janë dy profesionet që mëson aftësi ndër njerëzore si asë një tjetër. Takon njerëz nga më të ndryshme, balovaqohesh me situata nga më të ndryshmet. Dhe ti si individ, do më thënë, pasurohesh. Dhe pastaj, do më thënë, mund të fillohet që nga një bar gastronomika ka pafund mundësi, pastaj edhe këto startupet e teknologjisë. Ka shumë programe si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, dhe më dhënë ku mësohet se si krijohet një biznes startup. Keni oficina, është kjo Uplift, janë domethënë shumë programe në Shqipëri, këtu në Kosovë kemi ICK, ne kemi Venture Up e kështu me radhë, domethënë ku mësohet se si krijohet një kompani startup. Pastaj do thotë duhet gjejnë se në çfarë fushë do e bëjnë atë startup, edhe pastaj ka edhe inkubator. Inkubatori domethënë të mëson një nivel tjetër më të lartë, domethënë se si krijohet një kompani, si udhëheqet një kompani. Pastaj, të thotë, kur të jetë e gatshme për investitor, dhe më thonë, mësot edhe procesit të si të ngriten fonde, sepse ka miliona, miliarda euro për të investu në startupe, në ide të mira. Edhe në rajonin tonë, dhe më thonë, ka. Edhe, ja, ne tash unë me mikun tim investuam të një kompani që është nga Macedonia, Macedonia Veriut, që quhet FinCap. Është një ide që ka potencial të bëhet kompani globale në fintech. Po, Think edhe tech, huh? Think jo, tech. fintech, financial technology. Ah, think tech. Financial tech. Po. Domethënë edhe do të thotë ka mundësi pafund. Pa fund, te gastronomia, te këto. Përgjithsisht duhet që biznesi të artë, ose biznesi
ne zice ăsta și ICO, është cyber security, është number one. Po. Sepse mas 10 vjetës, 15 vjetës, do jetë kështu, nga që neve kemi shumë pak një uri, u kam një shumë të që po më lutët, e mirë, po më lutët, po më thotë, e mirë, investo këto, investo këto, investo këto. Nuk e dizi janë këto kryptot, që amenimi ke për kryptot, është që kështu si, Shive, si sistem mashtrimin duket. Provu, i kam provu, kam pas sukses, pse nuk kam pas sukses, sepse nuk, nuk kam mësu për to, nuk i kam për cilë, dhe kur nuk cilë është sigur gambling, si bëgjos, të më dhënë, po, që që nuk ja përëj asë kujtë, sepse ka përësime rëzikshme, pastaj janë kriju dhe klube këshu të investitorve që merën vërë akordonë që ti të reqin parat, bije pastaj qmimi, pastaj ata prap lekët i kanë. Duke si s'kem mashtrimi, janë që është një kështu. Kriju klane, kështu që është prej investimeve të mira, më mirë është investohet në bursë në Amerikë, në stock exchange, kompanitë ndryshme se sa në kripto. Unë personalisht do sugjeroja produktet. Për shumë, që se e në Shqipëri, ose në Kosovë, investon produkte, për shumë, tash i ka ardhur HM-ja këtu në Shqipëri. Po. Kam një 5 vjetë që du të asje luna, nuk ma jepshin, ose a i kunati i në Gjermani, nuk ja jepshin, e tash i ka se zanë mjeri. Produktet janë shumë të mira, ti që me ndimike, për produkt, pra veshje, ose këtë ushqimore? Po, po tash, unë në fillim të vitit, të më dhënë se vazhdimisht të reflektoj, të më dhënë të shofë se ku jam, a? Të që kam... Bilanci. Financa edhe të shofë oportunitetet e reja, dhe në fillim të vitit, të më dhënë, i fiva një 10 ide biznesi, të mendoja të filloj, të më dhënë, sepse dhe fokusohem këto që i kam për moment, edhe ta kem një vit kështu pak më të relaksuar, e nga viti i ardhshëm domethënë do filloj prapë. Po ka mundësi pafund sepse tek ne një pjesë e madhe e popullatës thuan që rajoni jon është katastrof, është shumë i keq sepse s'ka asgjë. Ti ve perëndimin thaj. E un them dhe një grup i miqve rrethin themi Kosova, rajoni jon është fantastik pikërisht për shkak se ka asgjë, që i bie që ka mundësi fund, ka oportunitete pa fund. Ta duhet bëjmë, ju në Shqipëri të më thonë i keni këto vitët e liberalizuara, në Kosovë dë bëhet vitin që kena, dhe pse unë s'kam nevoj për vizë, po që mund të bëjmë njerëzit është që tisin, dalin me vizë e rdikun, edhe të shofin të marrin ide. Po. Sil brand. Po. Sil brand. Po. Kështu që Subway. Për shembull, është ky Aliu që pyet, a ka McDonald's në Shqipëri, në Kosovë? Jo, nuk ka McDonald's në Shqipëri dhe në Kosovë nuk jepet shkaku i rrymës stabile. Rrymës? Elektricitetit, rrymës. A më mami, ju bëre po pse? Po po. Po pse ne kemi shumë, ne kemi shumë drita. Po. Kjo është, domethënë nuk e japin. Po me numër popullsie neve mbulën. I plotësojmë kushtet sa i përket numrit popullsisë. Po mendoj që domethënë mbas 5 deri në 10 vite do vinë, se kanë ardhur Burger King, kanë ardhur KFC-ja. Kjo që këto janë pozitive dhe do vinë. Po, nuk e di, sa po e ikonati im kanë Gjermani, sa po. Nuk e di edhe në po më thosht edhe një djalë një miku im nga Preshera, do vinte një kompani e madhe, Lidlin, do vinte Lidlin. Ka mundësi. Do flasim për një apo të flasim? Ta një shiko, e pra he, mi një jeti, se na hutoj këtë me McDonald'sin. Ta një shiko, Ardiani, ajo diskutimi im, neve kemi diskutu që bashkë për pjesën e NBA. E, shkoj një orë, në me ty nuk marrë ua beti, ti je fantastik. Ndryshe nga të tjere, ti je fantastik, sepse mesë shumë shpejt kohë. Tani, NBA, programi master, s'ka rëndësi se mu e bën, pasaj në ka rëndësi tjetër mua bën, disetim tjetër, por a është i rëndësishëm, apo ka nevoj për shumë për shkollë jetë? Në që se ti ke shkollën e jetës, nuk ke nevoj për master.
A është nevojshme apo jo dhe pse? Okay. Atëherë nuk është gabim të mendohet që njëra e zëvendëson tjetër. Do më dhe shkolla jetë, shkolla rrugës, shkolla e qarshis, me shkollën kështu që është akademike. MBA përdalim prej master të rregullt, do më thënë është që është një program praktik. Do më thënë nuk është program akademik që të bësh profesor, po është program praktik. Dhe MBA nuk është vetëm për sipërmarrës, por është për gjitha profesionet. Për gjithë profesionet, do më thënë, për ata individ që përfitojnë të ngriten në pozita menaxhuese dhe udhëheqëse. Do më thënë, nëse do të menaxhosh një grup individësh, një departament, një kompani, se menaxhimi dhe udhëheqja nuk janë të njëjta, do më thënë, kanë shumë të përbashkëta, por nuk janë të njëjta. Dhe do të thosh, dëshiron të ngritësh në pozitë menaxheriale apo udhëheqëse, domethënë është thelbësore, është shumë më mirë të mbarohet një MBA. Dhe në MBA unë kur vendosa të bëj MBA në 2009, kisha ASK-n, dy kompani të mëdha, isha në moshë 28 vjeçare dhe domethënë më kishin dalë nga kontrolli punët. Do më thënë, i shoja me kokë një tavanit të qelqit dhe nuk e shifja, do më thënë. Edhe stres shumë, zdija, katë jam baja, e kështu më radhë dhe, thash, do bëj një MBA. Edhe u paraqita tek IDC Bled School of Management në Bled, në Estoni. Edhe thash, shumë, ta pse do të thonë dy vite, tash e para si një mur që është dhe ka zbrazësira, edhe unë kam shumë zbrazësira dhe dua që ti mbush ato zbrazësira të murit. E dyta, tash ta organizoj komplet trurin tim, komplet mënyrën e duarit dhe mendoj të thonë ashtu si që mendohet, ashtu si që mendojnë njerëzit e suksesshëm. Edhe për këtë që i thash më dhanë bursë 50%, bile më ofruan edhe 50% tjetër, po që të punoja 2 vjetë në Sloveni, thash falitit se ashtë lek i bëj thash për shumë pak kohë. Thash po, i paguj 50%. Dhe, unë i thash gjithve që, mjekët popullor, para 2000 vjetëve kanë qenë më të mirë se mjekët me shkollë. Pse? Pse s'ka pas shkollë fare. A pas shkencë, mirë po, tani në kohën që jetojnë, do dhe mjekë popullor nuk mundet të shtyrë me një mjek, me një mjek, nuk mundet mjekë popullor t'ja hapë zemrën të kujt, t'ja nëzirë zemrën në tavolin, t'ja regulloj, t'ja fusë prapë, t'ja qepë edhe t'ja qoj pacientin. E një në supermarket, në, do më thënë, shumica e njerëzve në botë, jo vetëm tek ne, po në botë, janë mjek popullor në biznes. Do të thënë janë pa MBA. Dhe nëse mbarojmë shkollë për biznes, nëse ne mbarojmë një MBA, do të thënë ne automatikisht do të thënë e ngrisim veten në një nivel kompletiv. Ne ja instruojmë vetes një program që është një pako e kompletuar se si duhet menduar, se si duhet të marrë vendim, se si duhet të i shohim, domethënë, gjitha çështjet e kompanisë, gjitha departamentet, gjithë individët, se si ta alokojmë kohën tonë, si ta alokojmë fokusin tonë, si ti alokojmë resurset, financat. Domethënë, gjitha këto janë në një pako dhe domethënë në vend se ta kalojmë një vit të tërë duke testu, dështu dhe mësu, e kemi një vit apo 2 vjet, parësisht programi e zgjedh. Mësojmë, do më thonë, një super program dhe të jemi të kompletuar. Po mirë, lutem, më falë se po të nërpresë. Dua që ti qikë të edhe bashkë se ti për dhe qikë praktikë. Ti si biznesmen, kishe i kështë ardhura kër e filove. Po e lëmë kështu, se mu më duhet numrat, po si ide. 1 milion të ardhur, 1 milion euro të ardhur.
Diku 3 milion e gjysmë. Okay, e lëm 1 milion. Tani bëre NBA. Vetëm si pasojë NBA, sa të rritën të tarë. Nuk është vetëm si pasoj NBA, po NBA kanë ndihmuar shumë dhe tani e kam 4 fish. 4 fish. Pra, vetëm si pasojë një strukture, sepse ti vure një strukturë, vure një gjë dhe vure për gjithë atë këndin e vështrimit. Shumica e biznesmenëve thonë, ti që çfarë do fitoj unë nga kjo? Për shembull, një debat që kam me inimikun tim, që është këtu tani, ai ka thënë vllajt vet, ata e kanë një biznes familjar, ka biznesin këtu, po ka marrë vllajt. Edhe thotë, çikoj, nëse ti do të bësh strukturë drejtuese, do të drejtosh biznesin, do të bësh patjetër një biznes master, do të bësh patjetër një me detyrim. Edhe ky thotë, po më çan do të mos unë di punë. Këto unë e di, unë di ta bëj shumë mirë këtu. Sa do të mësoj muaj tjetër. Këtu nga shqipë nga ndimoj qitë. E di si thënë, nuk e di kush e kishte thënë, sa më shumë që mësoj, aq më shumë e shoh sa nuk di. Po. Do më thënë, të dim nuk është asë një mjaftushëm, dhe unë vetë mësoj të di. Unë vetë lexoj çdo ditë, unë vetë ndëgjoj audio libra çdo ditë për temat që unë mendoj që kam nevojë në këtë moment. Sepse gjithmonë ballafaqohemi me situata unike, situata të reja. Dhe gjithmonë, do të thonë, është një pjesë e njohurisë apo aftësisë që nuk e kemi. Dhe, do të thonë, çfarë duhet bëjmë ne është të shohim se ku ta gjejmë atë. Kështu që ne nuk duhet të ndalemi të mësojmë asnjëherë. Do të thonë, unë kisha fillu American School of Kosova në moshë të hershme. Kisha eksperiencë, unë jam prit në biznes të familjes. Pastaj kam punu vullnetar pa pagesë edhe në Turqi, edhe në Shkup, edhe në Ferizaj, do më thënë, mirë po, edhe mendoja që i di, por komentit, po, Ervin, Dervishi, si në duar, është si... edhe unë mendoja që jam i përgatitur. Mirë po, do më thënë, aq i pa përgatitur kësha qenë, sa që një gabim të një amatori, do më thënë, paguja faturat me TVSH dhe nuk e kam ditë, nuk e kam pas informacione që mund të zbres TVSH. Do më thënë, jam falç. I nxori lek pe vet ata i business master. Ai më baja. Kështu që do më thënë, ka gjithmonë gjithë që mësojmë, disa i mësojmë përmes shkollimit, përmes kurseve, përmes librave, disa edhe nga gabimet që do i bëjmë, nga puna. Kështu që asnjëra nuk e zaventson tjetrën, mirë po, unë ua kam rekomanduar, do më thënë, shumë shokëve të mi, do më thënë, njerëz që janë multimilioner, kanë disa nga kompanitë më të mëdha në Kosovë dhe i kanë lënë gjitha punët, kanë shku dhe të gjithë më janë shumë, shumë falenderuës. Po, Evelina pyet në cilin më ba në sugjeroni për drejtim biznesit. Ermali ka një program që është biznes, por është edhe ky i dhe një si ke për ti. Unë i kam ndjek shumë këto programe, i kam studiu edhe nga që kam dhe shkollën dhe arsimin e kam kështu temë ditore. I kam analizu programet e ndryshme, janë këto të Greqisë, Sheffield e tjere, por nga programet botërore me çmimin më të lirë, po të njëjtit nivel është kjo e Bledit, e Slovenisë, IEDC, Bled School of Management. Është Kushe që interesuar, nga shkruan edhe i qenë linkun. Po, Edhe Ermani, unë kam bërë një datë të... Ermani ka bërë një kulimë të shumë një të business mastery. Edhe ka të të njërë që Shqip, është të dhëmë lajnë. Edhe Shqip edhe është me histori konkret. Po, Edhe janë disa po. Nuk janë të njëjtë, do të thonë, MBA-n mund të mbaroj se cilë dhe mund të mbaroj edhe të Ermali, se
Rëmani nuk ka MBA, ka vetëm thjesht një program business master, por Domethënë programe si ky i Ermalit janë fantastike dhe ne nuk duhet të ndalim asnjëherë duke ndjek programe të tilla. Sepse në programe të tilla përveç që mëson përmbajtje, ti bën edhe miq. Dhe domethënë ky është dobija më e working. Njerëzit takon ti qoftë online, qoftë fizikisht kur merr pjesë, domethënë një njeri mund të hap një der shumë shumë të madh. Që domethënë kjo nga ato teknikat apo trikat e suksesit, domethënë pjesëmarrja në programe të tilla. Por domethënë un nuk kam rekomanduar, na erdhi dhe uroni. Përshëndetje uron. Shiko, ti rekomandon atë të Slovenisë. Po. Që është 2 vjet, nga sa orësh ai, domethënë sa ditësh? Jo. Do më thonë është i njëti program është një vjeqar, dy apo tre, një vjeqar, do më thonë të trejat i njëti program, zgjatë 17 javë, po në një vit, do më thonë shkon 4 herë, 2 herë nga 5 javë, herën e tretë 4 javë, herën e fundit 3 javë, kurse nëse e ke për 2 vjetë, shkon 7 herë, do më thonë i ke 3 javë, pastaj i ke edhe hera e tretë, 3 javë, pastaj 4 nga 2 javë. Kurse e fundit 3 vjeçarja ti e cakton agjendën tënde ashtu si ke mundësi. Lektorët, kush janë lektorët? Lektorët janë disa nga profesorët, këta e kanë bënë një model biznesi fantastik sepse shkojnë marrin për gjitha lëndët nga më të mirët e universiteteve në botë. Edhe i sjellin në Stockholm. Kështu që ka pasaj edhe INSEAD, edhe tjera programe, po janë dy fishë të shtrejta. Dhe zakonisht, më thënë, ata që duan të aplikojnë, gjithmonë kërkoni bursë të a kërkur në të japin. Dhe zakonisht, më thënë, japin nga 20% bursa, sidomos për Kosovë, për Shqipëri, japin. Duket se edhe Vasil Naçi ka bërë një business masteri? E di që e ka bërë një business masteri, po nuk e mbaj më ku në Greqi. Nuk e di. Nuk e di, po, se ai ja ka sugjeruar fort edhe Armani. Po, te kjo pjesa e 2 vjeçarit. Atëherë një MBA neve na duhet më të parë për të përmirësuar kushtet e punës, për të përmirësuar rrugën që si ta strukturosh. Kur diplomuam, ajo presidentja e universitetit tha, njëni nga të diplomuarit, gruaja e tij i ka thënë ky program të ka bën njëri më të mirë. Edhe ti mendohesh ti bëj një njëri më. Do të thonë kur ti arrin që të patësh kompaninë më mirë, të kesh kohë më shumë për kompaninë tënde, të kesh kohë më shumë për familjen tënde, të kesh kohë për veten tënde. Po normal që je njëri më i mirë, normal që do më shumë. Am kupton, kështu që mëson gjëra që duhet që shkoj 20 vjet, 30 vjet ti the hard way. Kurse me një program të këtill, domethënë ti mëson me një herë, domethënë për një vit apo për 2 vite. Kështu që është investimi më i mirë që ne duhet ta bëjmë dhe them nuk vetëm për sipërmarrës, për biznesmen, po është ndash për mjek, ndash për avokat, ndash për kontabilista, financier, sportista, do më dhënë, se cili me do merët me menagjim apo me udheqje. Që kanë dohë të tene në Kosovë, për shemë? Mësu më të mirë e bëndë të shkollës. Do më dhënë, mësim dhënja dhe udheqja e një shkollë janë dy botat të ndryshme. Am kuptën, ose mjekon më të mirë e bëndë të shkollë të spitalit. Do më dhënë, menagjim i një kompanije, një organizate, është komplet tjetër loj, different ball game, që thojnë. Am kupton? Pra është e gapuar që mjekun më të mirë ta bësh drejtor. Do të thonë, me automatizëm, tash, një mjek i mirë, që ka ambicie më shumë, që do të ndihmoj më shumë njerëz, shkon mbaron, do të thonë, shkollë për menaxhim. Menaxhim, eksakt. Am kupton? Eksakt. Do të thonë, pra që ti është ekspert i fushës, nuk do të thotë që ti mund të bësh menaxhimin ose mund të bësh drejtori. Absolutisht. Ekspert i fushës, ti ekspert, i bëj teknicien, je shumë mirë.
Do më thonë, aq sa më shumë shkosh lartë me pozitë e me përgjegjësi, duhet të di shumë më pak për teknikën. Exact. Do më thonë, Sepse është ajo mënyra që menaxherët kanë aftësi që të njohin njerëzit më të mëdhaja, njerëzore, se sa aftësi teknike. Të lutem edhe një herë si quhej universiteti. Si Mimoza Pasha, e mori Mimoza, okay. Ku shopë lumë si ne që të kemi o drejtar, a, dhe, gjerë si e kapi i rritja rogët është më duke. IADC, that School of Management. Okay. Do më thonë, unë, ja, miku tim të ashtë ju shkruj dhe për atë dhe ja dha në bursë 20%, një mikesh të time ja dha në bursë 50%, kështu që kush të tuar të më thonë dhe kasun në timin e tyre dhe besoj që u japin Sa bursë. kushtesh duhet të ketë, më dhe duhet pa tjetër anglisht. Po, pa tjetër anglisht, pa tjetër anglisht. Se të thënë me flejt atje me jetu atje, mund të vishë të tikësh, të jetë atje anglisht. Ne zakonisht një shtëpi, një dhomshe, me qira, ishte 30 euro nata, do më thënë, komplet për 5 javë taj bitë, do më thënë, 5 javë, diku 1000 euro, për një, do më thënë, diku rreth 3500 euro të shkojnë për banim, pastaj ushqimi nuk është më i shtrejtë, se këtu është një të çmime, mund të shkosh të më thonë me makinë, mund të shkosh edhe me aeroplan, për që të më thonë ajo. Po, shumë mirë. Unë kam bërë këtë, do ta mendoj edhe këtë biznesin tënd, po vetëm do të më gjeti çik pjesën e kohës që të liroj njërë veten. Por patjetër që kam dëshirë ta bëj drejtore Arjani, që thotë ki Florentino Spani, respekt për juve, po sa të rinjë drejtori. Yes. Lutan Hoxha. E për i përshëndesim stafin në mrekullueshëm, se nuk kanë të gjithë kështu, ka të hapur. Dhe unë do sugjeroja fort, për vetën time do sugjeroja atë biznesmasin e Ermalit, Tim Light, sepse a i tjetë një qartësi, nuk është master. Shiko, për master, për Shqipëri ka një tentativë që, shiko, marro shkollu për master. U ka një koncept, besoj dhe Ardianin me thonë të gjë, që nuk bëtë masteri sa marro shkollu, masteri bëtë për ti marro punën. Ja dhe Loreni, Loreni Cico, avokati që në rëmë darë bashkë atitë. Duhet të them dy gjëra. E para, këto programet e mira të MBA-it nuk pranojnë asnjë kandidat po të mos ketë minimum 5 vjet përvojë pune. E Domethënë, pra, se të hash pak boksa nga sfidat e të bërit biznes po profesionin që ke, pastaj do thotë i kupton shumë shumë më mirë gjitha. Dhe e dyta, kjo shpreha këti që e pëlqejmë ne të dy, Brian Tracy, që thotë, to earn more, you must learn more. Do më thonë të fitosh më shumë, do të mësosh më shumë. Dhe është, do më thonë kjo që, sa më shumë që mësojmë ne, do më thonë mund të mësojmë si të shetë më shumë, a, si të jemi shitës më të mirë, si të jemi menager të shitjes më mund të mësojmë si të bëjmë marketing më mirë. Marketing komplet, si bëhet, të më dhe në duke përtu nga hulitimi tregut, deri të reklamat që bëhen, deri të rrjetës të kështë më radhë. Të mësojmë si të menagjojmë financat më mirë. Unë, për shembul, nuk e kam pas fokus në jetë të mëndërlitet të financa, dhe e shosë si të dobët timën, sepse nuk e ditë që është kaqë të nësitë të dhe e them që ta kisha mësu shumë më herët financat, do kisha edhe një 30% më shumë kapital se sot. Po, nuk e kam ditë, është kosto e financës tim që pas. Pastaj, të mësojmë, dhe më thonë, të si menagjohan njerëzit, dhe më thonë, si strukturohen, si bëhen përshkrim punës, ndarja e roleve, përgjegjësive, si bëhen mbikëqyrja e performancës, e kështu me radhë. Pastaj, gjithçka që duhet të mësojmë
Dhe këtu në MBA program, do thënë, i kemi të gjitha në një pako. Dhe prandaj që e sugjeroj do thënë, me shumë shumë me shumë si them shumë Por, bindje të plotë që ja bënë. shumë mirë. Mrekulli, mrekulli. Po mirë, po shok të klasës ku gjenë? Shok të klasës është drejtori i përgjithshëm i NLB-s që uleshte mrapa meje. Pa, kush është në BG-ja? NLB është Bank Slovene. Drejtori i përgjithshëm bankës Slovenisë. Po, Ishte tonë klasës jote. përgjithë NLB Bank, Blaž Brodnjak, do më thonë, është drejtori përgjithshëm, i Se presidenti i NLB për gjithë kudo që janë. ai vinte Pas... të bënte master me ty, ë? Po, Ishte student. student. Okay. Do më thonë, pastaj ky drejtori i Ronhil cigareve nga Kroacia, Rovinj, që është fabrika, Robert Blaž quhet. Pastaj është Milorad Krstikevski nga Shkupi, që është drejtor për British American Tobacco për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Serbi, edhe Mali. Domethënë gjithë top nivel të njerëzve. Domethënë edhe ashtu rrjetet të njerëzve domethënë bën shok. Kështu që Wow. edhe thon nga njëra anë mëson nga profesorët, por nga ana tjetër mëson edhe nga kolegët. Wow, Është fantastike. fantastike. Pra, një tjetër është edhe ke dhe connection, edhe mund kryosh edhe Po, business të tjerë. pikrisht, pikrisht. Gjigant, Po. gjigant. Good. Mirë, Ardian, nuk e ti, unë nuk nash ashtu, e shqion ashtu. Po. Tani, Edhe po i vjen dhe pun ti, nuk e ti nëse Falë, desha me letëri që këtë të dritonit. Dritonit thotë, kam qenë punëtori i Green and Protein, por Ah. tash kam dalë në Gjermani, jam shumë e fatë që kam një njëri suksesëm, si Ardian Hoxha. Yes, Djalë yes. i mirë, punëtor i mirë, punëtor i madh dhe pak Ajo është, ajo është. familje. Domethënë nuk kemi familje me drejton, mbiemrin e njëjtë kemi, kështu që gëzohem domethënë që ai tani ka gjetë një punë më të mirë, edhe Gersi. Ja, Gersin e kemi nga Shqipëria, punon në Sushiko. E kishim këtu në Prishtinë, tani është te Sushiko në Tiranë. Ah, në tjera, ne jo kërësi, në në qasës më një drekë. Unë kam qena të tek sushiko, isha me nusën, dhe unë knaqë të shumë, do të fakt ishte... Do të shërbej dhe do të qeras. Shiko, njohë pronarën. Edhe kështu shkoha, i thashtë ti kam në një, qiko i thashtë njohë pronarën, i thashtë ma, ta bojnë i gjatë njëse, desha me shqipenë dhe nusën. Ai shumë i sjellshëm, shumë i edukuar, edhe ajo ushqimi, domethënë, ne kemi çik çeft të sushi, edhe kompozimi i pjatës, cilësia ushqimi, edhe erdhi pasaj na tregoi diçka apo pasaj ku tregova që çova foto, që të çova foto kur i dhe ah, ok, është një. Edhe ishte eksperiencë shumë e mirë. Në Tiranë është shumë tek Rukica, tek bloku. Është aty tek Vodafoni, baka kredin sa i fajzin qash aty. Vodafoni, gjithë dhe Vodafoni. Credence është. Po. Kredin, Dhe... është kjo Fushiko edhe i lasë gjithë dhe formë. Po. Tashtë, një që po vim dritë fundit, nuk e ti, kemi një që të thua, shumë kam një pytje të fundit. Po. Unë për Për gjithë pasi ta mbyllim, yes. ndjekësit tuaj, do më thanë, po e ofroj, do më thanë, që kushdo që ka pyetje, letë më shkruaj pa problem. Unë, do më thanë, gjithve u them që nuk përtoj të ndihmoj tjerëve, kam vetëm një kusht, do më thanë, që të mos ma humbasin kohën, do më thanë, nëse ato që i bisedojmë, i realizojnë, do më thanë, dhe kanë sukses për veten e tyre, do më thanë, unë jam njeriu më i lumtur në botë, ajo mënyrë më paguajnë e më shpaguajnë. Do më thanë, secili që ka nevojë për këshillime, për gjithë, do më thanë, pa pagesë,
Dhe më thonë, mund të bëjmë edhe përmes Instagramit, apo përmes Zoomit, apo në qëfar do mënyrë. Dhe më thonë, kushti vetëm është që, dhe më thonë, ajo që e bisedojmë, të realizohet jo të mbetet në ajër, se i bie që po ma humbasin kohën kotë. Wow, kjo që sa po thejë, Bjarni, ishte shumë e fortë, falenderoj shumë, sepse ndodhë rralë që një biznesmen ka një suksesin, të gjithë kohë dhe të kontribuoj dhe të më tjapi këshilla. Tani, falenderoj shumë. Kjo intervjiz dhe ibet edhe në YouTube, më të shkojnë një Ardjani të kjo që kemi takë, më të shkojnë më kroni muaj që të japë më tepër kontakt me Ardjani, që nëse si përgjigje, dhe ajo për të mbyllur, ne dhe kemi një tradit që me qatë në e që rrasë. A kemi në një skonto, për shumë për 24 orë, kemi në një ofertë që do t'i dhe apësh, për shumë për të sushiko, dhe ishte shumë mirë që t'a epnë një ofertë. Për ata që nga kanë djekur, sidomos të ashtë janë fund, ofertë 24 orë. Atëherë të më kishe të regu dhe isha përgatit më mirë. Tiko, më gjithë edhe një skonto e vogë, në 5%, 2%, 1%, 10% për të nësi. Edhe edhe po e shof këtu, që do më thonë mund të avojmë 10% deri në fund të javës. Deri në fund të javës, jo për 24 orë, atë kujdes se njerëzit fiksojnë dhe shkruajnë, do të ndrejme datën 11, kemi ofertë tek Sushiko në Tiranë. Edhe do të thotë vetëm e shkruajnë te fatura që kemi nga Ardiani dhe Ermiri, yes. Atëherë përdor promo kodin Ardiani dhe Ermiri edhe juve do t'ju japim kohë skuadrës. po. Wow. thank you, brother. Thank you. Atëherë ta mbetet vetëm të shihemi të shtunën, jemi tek Ermali, tek mendon ndrysh fiton Prishtinë. Do jesh ti Pati. atje? Patjetër që do jesh, se po blim shtëpi. Nuk edhe takojmë e atje. atë mundësi të më dhënë të më mbasin. Super. Edhe niste të gjitha. Po, Faleminderit edhe natë mirë. Mirë pasu. bon, Pasu. miru Vazhdoj komentet i madhi, Mirë, adja, mirë pasu. Të përshëndet, gjithë mirë. Mirë pasu.